A keni mbështetje në grupin parlamentar? Më kujtohet që kur nisi Berisha foltoren, nuk kishte direkt mbështetje. Madje mbaj mend Gazbardi, që doli para kamerave 5 orë rresht dhe lexonte emrat e njerëzve të vdekur. Sigur kishin marrë pjesë në kuvendin e Luzim-Bashës. Po tani Gazi është me doktorin. Nesër mund të kaloj me ju? Se i bërtiti kundër jush. Po, ndoshta kalon apo ja? Kini njerëz në grup parlamentar? Si që po e thonë ju, po e nënkuptoni si ku këto janë fraksione, janë ndarje... Fraksione ishën ata? U bashkuan me Berishën për interesat dhe presin tani, presin zgjidhje biologjike? Ne po flasim këtu. Gazi këta? Ne po flasim këtu. Po flasim? Po, për këtë ju po nuk është fraksion, kështu që nuk është në diskutimi këti tipit ka apo s'ka po qëfar është se Bushati po mbledh supet? Nga i aspekt... Së është fraksion të qëfar është? Nga i aspekt, a ka ndonjë deputet në një forcë politike që nuk doj që ajo forcë politike të jetë më e fortë, të rritet më shumë, përfaqësoj më shumë? Po kjo nuk është... Qofse ka, është e rrallë. Deputeti mund të jetë hajvani madh dhe nuk e kupton këtë që thuhet. Mirë pra, qofse ka është e rrallë dhe nuk e kupton, dakord. Po shumica dërmuese nuk janë. Kështu është pak e dendur në vendin ku jetojmë ne. Shumica dërmuese nuk janë tillë, kështu që në vendin ku jetojmë ne është pak e dendur. Kjo gjë. Tash na bëni përqindjet, po doni, po kjo është... Jo, përqindjet sa eksakt nuk i di, po shoh që pjesa dërmuese, jo vetëm te ju. Po të shikosh për shembull këta që shesin miell, marketet, biget e këto që janë pjesa dërmuese, janë njerëz deficient që janë në parlament. Janë pjesa dërmuese, e kupton? Nuk ka lidhje kjo. Po do t'i numëroj, po nuk ka lidhje. Po i them, për të thënë dhe majta, se duke sigur po i themi vetëm për këtu. Janë të gjithë këshuarë. Fatkeqësia jonë kjo është. Më duket se e kemi debatin me të shpo kuptoj unë të parakoshën. Se këta akoma nuk janë të qartë qëfar duan dhe qëfar është pak parakohe si... Kërkor se ato janë në një levizje, për mendimin tim, për shumë levizje të gjashtë. është pak parakohe. Ka ndodhë në Shqipëri. Për të referu dhe shemë shqiptarë, në Shqipëri ka ndodhë brenda partisë, ka darë për shumë televizja për Katharë, si Senanës, ka qenë një levizje ku ajës ishte kryetar partije. Qartë. Edhe po t'ishte për organizimin e partijë. Ishte kryetar, po pa pushtet, ishte Lirmeta kryeminist. Por, dhe më nuk ishte gjë ndorë, si me thënë. Dhe këtu njerëzit, unë mendoj që kjo do shfizu pozitivisht, për shumë të isha në rolën e Berishës, do shfizoj pozitivisht se këta mbledhin njerëz që nuk i mbledhë Berisha. Por është një gjenerat e re në Shqipëri që kanë bërë dhe shkolla jashtë, janë demokratë, familje demokratësh. Ata për shumë mund s'jellin risit më dha në Shqipëri. A e do partina ashtu Berisha shpyetja preç? Që se Berisha të... Një minut. Sa mund të duan ashtu, po i se do... Po të mendoj që Sali Berisha është... Mendoj se Sali Berisha është... Po përdor fjalin viktime një sedre, dhe me thënë që lidhë dhe me sanksionimin... Një sedre. Që lidhë dhe me sanksionimin e ti, me pa pajtueshmërinë, me fatin e ti, etj. Por unë nuk më shko mene që ajë s'do marrën pushtet, se në qënë se ajë përshën ignoron, gjithë një fash... Nuk mundet. Dhe duke qenë se nuk mundet, nuk punon për atë punë, punon për mbajtë partinë. Edhe për qeshtjen e ti, e kam argumentuar në disa herë, edhe për qeshtjen e ti, sankcionimit, një PD në pushtet mund tjetë një zgjidhje. Po duke e lënë me ardhë, duke e lënë që të vijë. Duke qenë se nuk vjen dot, a i qa bënë? A i thjesht manë partinë se nuk lufton për atë që sa arrin dot. Unë jam duke qenë koherent, të mënë që a i duhet hapë rrugën të lejrë të brezin e ri, po rritet një brezin e ri, shikoni në për media, në për rjetë, do në ka të rinjë, 30, 20, 25. Tek ajo e Durrësit, pashtë atë si kishte ata janë potenciale. Tani si, edhe ky gjenerat do digjet. Ky që nafton ti është një debat racional si mund të rindërtohet opozita. Kurse këta ka nisur një lëvizje duke pasur për ball apo në krah një njeri që ka ndarë mëndjen që nuk e do këtë opozit të reformuar. Ne po flasim për lëvizjen e këtyre, po... S'ka pse fletë si unë mëndje, unë kam histori tjetër, jam prej kohë duke shua, aje është në politikë. Aje bile nuk ka pse shtronë, se kjo problem mund shtrohet ku të ketë garë në partijë, që se ka atmosferë, një prej tyre mund të kandidoje. Që se ka kushte për... Të dalin që tani këto të thonë, a këta stanë asë gjedhe? Do në thëmë gjera gjerët.
Ore, a Sepse mënyra se kandiduan sillet Saliu nuk te kjo është- parti, pavarësisht se këtu s'kishte zgjedhje se këtu i vjet gjitha Rama, po a dolën brenda asaj kusuazët vogël të partisë disa njerëz që në primare meritonin të ishin deputet. Po. I dogji partia. Pra, këtu kuptohet që ai organizëm është i pareformuar. Dhe ne rrim në nivel. Prandaj unë thash që çdo lëvizje për reformim ngjan me Don Kishotizëm. Sa do dakord idealistja. neve. Ne rrim në nivelin e Unë them është Saliu i nivelin e parformueshëm. Po pohimeve. partia është e reformueshme. Nëse kanë Partia e Saliut Një ajo. minutë. S'është e Saliu. Unë them këtë që O vlla, ti në atë grup parlamentar ke sot 20 veta që thoshin ne pak e duam Saliun akoma, Po. por më shumë duam Amerikën se sa Saliu. Po. Sot Kurse tash i duan Saliu më kuptuan politikisht që janë gati të bështyjnë Amerikën dhe të puthin Saliu. Se Saliu i bëri Pse? deputet. Po pse? Sepse provuan njerëzit ata. Jo, ka ajo Gjys milioni njerëz i merte ja Saliu pun në vete, këta s'merin as A ja pun një. shpjegim. O vlla, është organizëm berishista ata mbrojnë karrierën e tyre personale. Të japun shpjegim. Quhe falanga, quhe trushplar, quhe çat duan. Ata e dinë që karrierën në parlament kanë prej Saliut. Dhe do mbrojnë Saliun se ndryshe Jo, të japun shpjegimet, të japun, ka shpjegim dhe kjo, mos mendo se s'ka shpjegim, sepse Berisha ja arriti në gjithat e narrativën e tij që të binte shumë njerëz aty në parti që mua më ka sankcionuar George Sorosi, si armik i këtij arti etj etj. Dhe me Aty kalimin mbindi dhe kur mua. ndryshoj, u binde dhe Edhe ju. unë u bindë. Tani, Po. unë nuk jam bind asnjëherë për arsye të thjeshtë sepse nuk mund të imagjinoj që një nga miliarderët e pa numër që ka Amerika merr zvarr vendimarrën superfuqinë. Nuk ka rëndësi. Që Por tani ishte një puç. Dakor, Ishte një puç për ndihmuar Diramën. Tani- Non grata është e pastër që ishte pra një puç. shumë vete kanë besu këtë. Ka dhe njerëz që ta dish nga unë, që nuk e kanë besu këtë, por kanë votu kandidat që i shkon vota prapë PD-s, se janë PD. Unë them që nuk është Tani Sorosi, po është një Saliu, lobim ai. prit, tani Saliu, Se ka emrin Soros. ka ndryshu pushtetin SBA, ka ik George Sorosi, Ju nga tema, tha. Bideni. Duhet ketë një Tani, shpjegim, okej. Po, duhet ketë një Tani- shpjegim. Kjo dhe është pavarësisht se si pas teje Rena e Saliut ra, ata prap janë berishist dhe të gënjër. Shojmë. Ore, nuk lëvizin. Shojmë. Nuk Që lëvizin. kthehemi se dolëm shkum larg. Ti drejton mi lirin, qofse ashtu. Po shiko, unë një gjë i vlerësoj të kjo lëvizje, unë mendoj që ajo foltorja, ajo takimi i Durrësit, një farë mënyrë ka shpëtuar fytyrën Berishës dhe Partisë Demokratike. Pse? Sepse në kushtet ku gjithë Shqipëria po tallet me PD-n, që si ka mundësi që thelbin e problemit nuk po e thot kush, pra në atë parti gjithë janë rreshtuar, thot Rrov Saliu se paktës nuk ecim dot, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër jashtë asaj partie thotë që problemi aty është Saliu. Dhe ajo foltore, ai organizim më në fund tregoi shqiptarëve që ka ca njerëz që i dalin Berishës përballë dhe kjo i shpëton dinjitetin kësaj partie. Në qoftë se Saliu e pranon. Po kjo duhet ta pranonte pra. Duhet ta pranoj pra. Kjo shpëton fytyrën. Duhet ta pranoj. Po Tani pyetja që ndron këtu, unë besoj. Pyetja për Ali Mehmetin. Unë besoj që juve në këtë mes, ju keni një fuqi shumë të madhe. Pra keni potencial shumë të madh aty. Sepse unë shoh që demokratët janë të demoralizuar. Tani a mos po e lini të shkoj dëm këtë potencial që ka, këtë lloj ku diun dëshpërimi ku ka hyrë PD-ja ose demokratët në PD për ta kapitalizuar këtë në mënyrë që ta ktheni një energji për të reformuar partinë. Dhe këtë duhet ta bëni duke vendosur, mendoj unë, gishtin prap aty ku kemi kohë që e themi me Bushatin, te Kreu, sepse koka është ajo që e sjell problemin, nuk e sjell bishti. Se të dëgjova në një moment dhe aty s'më pëlqeu, them drejtën, ta them kështu hapur, që the në një vend që nuk di gjë Saliu se e gënjejnë këta, më duket, të tjerët. Paktën kështu e pash si titull diku. Nuk e di ashtu situar. Nuk e besoj, po me që je po ta them drejt për drejt, domethënë. Nuk ndërhyj këtë titujt. Pra, domethënë është çift fjalën time. Okej, prandaj po të them, po të pyes domethënë më shumë që pra a ka faj Kreu për këtë punë apo e kanë turbulluar këta poshtë, domethënë kjo është pyetja. Po. Kreu s'ka faj. Se pyeti doktori. Mundë? Po. Atëherë, rreth parë. A ka dëme, a ka dëshpërim, si e përmendët ju, patjetër që ka, 13 vjet opozit, patjetër që ka, s'diskutohet. Madje mos kishte qenë kjo parti adëtar, kjo do ishte shkri komplet tash. S'do kishte ekzistuar më. Dhe arrin mban një elektorat
mbi gjysmë milion njerëz. A mund të bëhet më shumë? Po, ju thash rrugët pak më parë se si bëhet kjo. Si kapitalizohet? Do e kapitalizosh në një mënyrë të tillë që është dhe e pranueshme. Pra e kapitalizon, po e çon diku ku pranohet ky kapitalizim. Prandaj unë mendoj si rryma që duhet të funksionosh në mënyrë sinergjike të dyja krahët. Pra të pranuara të dyja krahët dhe të dy krahët përfaqësohen. Nëse kjo nuk ndodh dhe këto dy krahë hyjnë në kontradikt njëri me Nuk i quan Kramova. Po i quajnë. Janë privat, tha. Po mirë, dakord, privat. Ore ju kaloj direkt në privat. Jo, nuk nuk po ndroj bisedën. Nuk ju quan palë. Janë privat, tha, grup privat. Dakord. I lau duart me ju. Po mirë, votus quhen ata? Tradhtar, tha sot. Votus quhen? Ja, tradhtar, ja. Paka shumë. Aty të tradhtar. Ja, oqë vizën. Votus i ke ti, mo, erdhen të ty, o erdhen me shumicë të ty. O zotrin, e po themi çfarë ka ndodhur. Erdhen me shumicë të ty dhe të shumë të tjerë. Votat i more ti dhe zgjodhe ata të listë mbyllur. Tani, Edhe këtë e zauru, besoj s'ka. po s'kemi e zoru gjithare. Ky Ky të bëri pyetje, uji i lartë rrjedh i kulluar dhe turbullohet poshtë, apo si është puna? Uji i lartë, uji që rrjedh nga ky doktori, rrjedh i kulluar vëlla, apo është i turbulluar që lartë? Lop të katundit poshtë. Po merja t'jepja përgjigje kësaj pyetje, po Këto quhen pyetje retorike. po mirë. Se bëj këtë. Be, jo retorike preç këtë pyetje. Kthehen. Jo ka përgjigje kjo sa pyetje. Ore doktori, është në rregull apo jo? Përgjigje, Është pyetja. pyetje quhet retorike kur është përgjigje. Ti dhe e përgjigjen, çfarë kërkon ta thotë ai? Edhe përgjigje.